Falenderojmë profesor Kastriot Sadën dhe kurin e shkollës së muzikës Gjakovë në Gjakovë për interpretimin e pjesëve që sapo. Të nderuar të pranishëm, ju ftoj të mbajmë 1 minutë heshtje në kujtim të viktimave të Holokaustit. Honorable guest, I invite you to join us in a moment of silence in memory of the victims of the Holocaust. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, mirë se vini në ceremoninë e Ditës Ndërkombëtare të Përkujtimit të Holokaustit, të organizuar nga Universiteti Fehmi Agani në Gjakovë, në bashkëpunim me organizatën hebraike të Kosovës dhe shoqatën intelektualeve Jakova në Gjakovë. Universiteti ynë tashmë tradicionalisht shënon Ditën Ndërkombëtare të Përkujtimit të Holokaustit për të rritur ndërgjegjësimin të brezat e rinj rreth rëndësisë që ka kultura e përkujtimit për të sotmen dhe të ardhmen tonë. Ky organizim bëhet me vendimin e rektorit dhe senatit të Universitetit Fehmi Agani në Gjakovë. Ftoj për rektorin për mësimdhënie dhe çështje dhe student, profesor Sazan Kryeziu për fjalën e tij. Të nderuar përfaqësues të vendeve tona mike, shkëlqësia ambasador, në veçanti shkëlqësia juaj ambasador Kudje, i nderuar kryetari i komunës së Gjakovës, zotëri Gjeni, të nderuar përfaqësues të organizatës hebraike të Kosovës, të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar profesor, kolegë, student të Universitetit Fehmi Agani në Gjakovë, të nderuar të pranishëm. Distinguished representatives of our friendly countries, Your Excellency Ambassadors, in particular Your Excellency Ambassador Kutya, Honorable Mayor of the Municipality of Gjakovë, Mr. Ardiangjini, Honorable representatives of Kosovo Jewish Organization, dear media representatives, distinguished professors, colleagues, students of the University of Fehmi Agani in Gjakovë, honorable guests. Sot është një ditë për të kujtuar dhe reflektuar. Jemi këtu për të nderuar viktimat e Holokaustit, një krim i pashembullt kundër njerëzimit. Ne të gjithë kemi për detyrë të kujtojmë se Holokausti ishte një përpjekje sistematike për të shfarosur popullin hebrej. Today is a day to remember and reflect. We are here to honor the victims of the Holocaust, an unparalleled crime against humanity. We all have a duty to remember that the Holocaust was a systematic attempt to exterminate the Jewish people. Sot, ne dëshirojmë të nderojmë në veçanti një të mbijetuar të Holokaustit, Elie Wiesel, i cili ndëroi jetë para pak vitesh. Përvoja e tij personale bëri që ai të shndërrohej në njërin prej liderëve shpirtëror, shkrimtarëve dhe udhërrëfyesve më të rëndësishëm në një epokë në të cilën dhuna, diskriminimi, racizmi, ksenofobia vazhdojnë të karakterizojnë botën tonë. Për më tepër, vetë Elie Wiesel kaloi ditë të tëra në kampet e refugjatëve shqiptar të Kosovës në Shqipëri dhe Maqedoni, gjatë luftës së vitit 1999, prej ku i bënte thirrje presidentit Clinton që të ndërhynte ushtarakisht në Kosovë, sepse, siç ishte shprehur ai vetë, çështja e Kosovës është para së gjithash një çështje jona morale. Today, we would like to pay tribute to one Holocaust survivor in particular, Elie Wiesel, who passed away a few years ago.
His personal experience made him one of the most important spiritual leaders, guides, and writers in an era in which violence, racism, discrimination, xenophobia continues to characterize our world. Elie Wiesel himself spent days in the refugee camps of Kosovar Albanians in Albania and Macedonia during the Kosovo War in 1999, from where he called on President Clinton to intervene militarily in Kosovo, because, as he himself stated, the issue of Kosovo is, first of all, our moral issue. Historia vazhdon të ecë përpara, por antisemitizmi bashkë me forma tjera të urrejtjes vazhdojnë të rikthehen. Pra, ne ende kemi mësime për të mësuar. Ne duhet të investojmë në arsim dhe rini. Të rinjt duhet t'i dinë faktet. Duhet të mësojmë atyre për Holokaustin dhe natyrën e brisht të shoqërive njerëzore. Ne mund të frymëzohemi nga shumë përpjekje bashkëpunuese për të bashkuar grupe të ndryshme njerëzish. Ne duhet ta thellojmë këtë solidaritet. Kjo është mënyra më e mirë për të ndërtuar një të ardhme me dinjitet dhe barazi për gjithë, dhe mënyra më e mirë për të nderuar viktimat e Holokaustit, që nuk do të lejojnë kurrë të harrohen. History keeps moving forward, but anti-Semitism, along with other forms of hatred, keep coming back. So there are lessons to learn for our time, too. We need to invest in education and youth. The young people need to know the facts. We need to teach them about the Holocaust and the fragile nature of human societies. We can be inspired by many cooperative efforts to bring diverse groups together. We need to deepen this solidarity. That is the best way to build a future of dignity and equality for all, and the best way to honor the victims of the Holocaust we will never allow to be forgotten. Dhe ashtu siç na mësojnë 3 librat e shenjtë të monoteizmit. Një fjalë e vërtet peshon më shumë se gjithë bota. Dhe pikërisht mbi këtë urti hyjnore për të vërtetën, ne duhet ta mbështesim gjithë jetën tonë, bashkë me thirrjen tonë për njerëzit e gjithë botës. Mos harroni kurrë. As the 3 holy books of monotheism teach us, one word of truth shall outweigh the whole world. And it is on this divine wisdom about truth that we must lead our whole lives, along with our call to the people all over the world. Never forget. Faleminderit. Thank you. Rektori I Universitetit tonë, për shfaqje shëndetësore, nuk ka mundur të jetë sot këtu, prandaj unë juftoj juve që ta ndjekin mesazhin e tij përmes një video. Ju faleminderit. Përshëndetje të pranishëm. Me lejoni që fillimisht t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj për prezencën tuaj në shënimin e ditës përkujtimore të Holokaustit, që Universiteti ynë sot organizon së bashku me Kosovo Jewish Organisation dhe shoqatën intelektualëve Gjakovë. Shumë të respektuar përfaqësues të institucioneve publike të Republikës Kosovës, të nivelit qendror dhe nivelit lokal, të respektuar përfaqësues të korit diplomatik të akredituar në Kosovë, të nderuar përfaqësues të klerit fetar të pranishëm sot në këtë aktivitet, shumë të çmuar kolegë profesor dhe të dashur student. Sot po përkujtojmë ditën e Holokaustit, ditën në të cilën u shemb e mira, ditën në të cilën mizorit dhe barbarit të kaluan kufit e njerëzores. Prandaj, përkujtimi, shënimi dhe evidentimi I çdo aktiviteti me qëllim të sensibilizimit të opinionit, me qëllim të edukimit të brezave të tërë, është detyrë e çdo institucioni e posaçërisht e universitetit tonë. Universiteti I Gjakovës këtë ditë ka ditë tradicionale dhe përkujton me qëllim të ruajtjes në kujtesë dhe të rikujtimit të çdo të keqe që ka ndodhur mbi njerëzimin, kur dihet se siç ndodhi në Auschwitz dhe në vende tjera në sistemin e diktaturës fashiste, ashtu ndodhi edhe në Republikën e Kosovës nga sistemi I diktaturës mëshirëshane. Prandaj,
populli hebrej dhe populli shqiptar e ka një rrugë të përbashkët, duke përkujtuar të kaluaren dhe të ndërtojmë të ardhmen. Prandaj edhe një herë dua që të solidarizohem me të gjithë familjet, jo vetëm të Holokaustit, por të gjitha të atyre krimeve që kanë ndodhur anë në kanë botës dhe të rikujtojmë se paqja dhe dëshira për të sunduar paqen është më e madhe se sa çfarë do lloj avanture njerëzore që mund të ndodhë në secilën pjesë të rrugës dhe toksore. Universiteti i Gjakovës e ka për nder dhe krenari që sot krahas këtij aktiviteti simbolik të zhvilloj edhe punimet për të mbijetuarit të Holokaustit, të cilët kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në shkencë dhe në vitet e tëra. Prandaj edhe një herë me lejonit ju falenderoj përzemërsisht. Do të doja të isha fizikisht sot me ju, por për shkak të rrethonave të krijuar nga COVID-19 detyrohem që t'ju përgjigjem, t'ju drejtohem përmes këtij videomesazhi. Punë të mbar, suksese dhe faleminderit të gjithëve për prezencën e juaj fizike, por edhe atyre që dërgojnë mesazhe dhe pjesë nga sistemi elektronik. Faleminderit shumë. Aktivitetin tonë të sotëm e përshëndet edhe zotri Nahman Shaj, ministër i Izraelit për çështjet e diasporës, i cili ka dërguar këtë video ekskluzivisht për universitetin tonë. Ju ftoj ta ndiqni. Dear friends, I'm honored to join you for Kosovo's International Holocaust Day Memorial Ceremony for Gjakovë University. Dr. Altan Nimani, rector of Gjakovë University, the brave Holocaust survivors here today, Shaul Getanio and Avram Beyovas, Florin Tzvi, Jewish activist in Kosovo. To all of you, Shalom from Jerusalem. On behalf of the government of Israel, I share my appreciation to the Republic of Kosovo and its citizens for marking the important day and remembering Kosovo's Jewish community murdered during the Holocaust. The State of Israel looks forward to deepening our diplomatic, economic and cultural ties with the Republic of Kosovo and ensuring the safety and strength of Kosovo's Jewish community. In this spirit, we are proud to have our newly appointed ambassador to Kosovo, Tamar Ziv, represent our country on the ground. Good luck, Tamar. I wish you all much health and security from Jerusalem, the Holy Land. Thank you very much. Thank you very much. Kam kënaqësinë të ftoj kryetarin e komunës së Gjakovës, zotri Ardiangjini, për një fjalë përshëndetëse. Faleminderit shumë gjithëve që jeni këtu prezent, faleminderit ambasador, miq, dashamirë. Fillimisht duhet me falenderu Universitetin Fehmi Agani, rektorin, faleminderit shumë që tashmë veç e kemi shndruar në traditë organizimin e ditës së përkujtimit të viktimave të Holokaustit. Është diçka shumë e mirë për ne, për popullin tonë, mirë po është edhe një shenjë e asaj që shqiptarët e popullit jonë kanë ndërgojë gjithmonë, me qenë solidar skajshëm. Duhet me falenderu patjetër edhe shoqatin intelektualëve Gjakovë, faleminderit shumë profesor, që jeni bashkë organizator edhe organizatën hebraike të Kosovës, faleminderit shumë të gjithëve. Ajo që unë kisha dashur t'ju thonë sot juve shkurt është se përkujtimi i viktimave të Holokaustit, ndoshta prej asaj që mbajmë mend si histori të krimit më të madh kundër njerëzimit që ka ndodhur, është obligim për ne, për viktimat, për popullin hebraik, po edhe, siç e tha shumë mirë profesori, edhe për të ardhmen tonë. Mos harroni se Holokausti është shkaktuar nga përfaqësues të një populli që i ka dhënë botës shumë kulturë, shumë art, shumë shkencë. Kush ki shprit që një shoqëri e tillë mundet me qenë involvume në krimin më të madh kundër njerëzimit, në shkaktimin e vujtjeve të papërshkrueshme kundër qenieve njerëzore që kanë mundë me pas edhe qind. Kanë pas
në shumicën e rasteve bashkëqytetarë. Duhet me përmend që krimet tilla, jo të përmasave tilla, po me tendenca tilla kanë ndodhur edhe më vonë se lufta e dytë botërore. Ka ndodhur në Kambodja, ka ndodhur në disa vende tjera, e kemi për Ruandën, që s'duhet me harru, po ka ndodhur edhe në fqinjësitë tonë, në Bosnë, ka ndodhur edhe në Kosovë. Nëse njerëz të mirë, nëse njerëz të vullnetit mirë, nuk insistojnë me i përkujtu krimet e këtilla, e posaçërisht Holokaustin, si krimin më të madh kundër njerëzimit, është vërtetuar që mundem me u përsërit. Çfarë dëshkëndije e vogël e ksenofobisë, e urrëties irracionale, e mos tolerancës duhet me u gjyku, duhet me u dënu prej nesh, ato me njëherë. Për shkak se shoqërinë shumë të avancuar kanë dëshmuar që mundet me ndodhë që nga njëherë bëhet vonë. Ne, si qytetarë shumicë shqiptarë që jemi në Kosovë, po edhe bashkëtetarët tonë pakicave, me dekada dhe me shekuj kemë treguar që si shumicë jemi njerëz që e refuzojnë mos tolerancën, e refuzojnë ksenofobinë, e refuzojnë urrëtitjen, por nuk është kur mjaftueshëm me vazhdu dhe me bojnë një gjatë tillë, me vazhdu me refuzu çfarëdo lloji mos tolerancës kundër kujto qoftë. Edhe një shumë faleminderit për gjithë që jeni sot këtu, faleminderit Universitetit, faleminderit bashkë-organizatorëve, jam i lumtur, shumë i lumtur si kryetari i komunës që një organizim i këtillë po ndodh në Gjakovë, jo për herë të parë, edhe jam absolutisht i bindur që ka me vazhdu gjithmonë. Faleminderit shumë gjithëve. I invite His Excellency Ambassador Godier for a brief word on this occasion. Good morning, everyone. I am grateful that to the Kosovo Jewish Organization and to the co-organizers of different to invite me to speak about this act that we must remember always and never forget, because this is the most abominable act of extermination of people just for what they are. They were not only Jews, they were also gypsies, they were also the so-called lower kind of people. And we must always remember and never forget and never allow that a regime that could carry out such a policy. Of course, we in Bulgaria also commemorate this day as the Day of Holocaust, but in a month we celebrate the non-Holocaust in Bulgaria, because we are proud as maybe the only country in the world that during the World War II could save their Jews, our Jews. Bulgaria was allied to the Nazi regime, to the Nazi Germany and fascist Italy, and we signed, the government, the pro-Nazi government signed the agreement to give our Jews to the extermination camps in Central Europe. But nevertheless, the whole Bulgarian society, the Bulgarian Eastern Orthodox Church opposed this, and the government had to withdraw this agreement. I'm not saying that the Jews in Bulgaria lived like in heaven during the World War II, because we had the anti-Semitic laws. They were forced to work, they were taken out of their homes and sent to the provinces, but they survived. Maybe
some say that they were not saved but survived, but the fact is that at the beginning of the war there were accounted 48,000 Jews. At the end of the war there were 50,000 Jews in Bulgaria. So this is one of the facts that make us proud as Bulgarians, as people of tolerance, although I'm afraid maybe nowadays it just happened maybe with the rise of ultranationalism and populism. We could not do the same thing. If you've been to Sofia, you can see in the center of the city Eastern Orthodox, Bulgarian Eastern Orthodox Cathedral, the mosque, maybe 100-150 meters, the synagogue, which is one of the oldest synagogues in Europe, the oldest one in Southeast Europe, and the Catholic Cathedral also that was rebuilt recently. So, thank you for the organizers, and we must never remember what happened during the World War II. Of course, there were cases of such policies after that, so every now and then the anti-Semitism and the feel of supremacy is raising, so that people must know and the younger generations must know about it. Thank you. Ftoj profesor Rushdi Sekën nga shoqata e intelektualëve e Gjakovën në Gjakovë për fjalën e tij. Nderuar ambasador, nderuar kryetari i Gjakovës, zotëri Adrian Gjini, nderuar zotëri Belislav Radel dhe të gjithë ju të pranishëm. Në vitin 2005, Asambleja Përgjithshme e Organizatës Kombë Bashkuar miratoi një rezolutë që shpallte 27 janarin si ditën ndërkombëtare të përkujtimit në ndërrim të viktimave të Holokaustit. Sot në mbar botën shënohet Dita ndërkombëtare e përkujtimit të Holokaustit. Shoqata e intelektualëve e Gjakova e përqafuam si tim për të qelluar idenë që dhe na i bashkangjitemi kësaj akademie kushtuar ditës së kujtesës së Holokaustit të popullit hebrej e të çdo gjenocidi tjetër. Në Gjakovë tashmë po e përkujtojmë çdo vit ditën e Holokaustit, me qëllim që brezat që do të vinë mos harrojnë atë që ka kaluar populli hebrej dhe që historia e dhimbshme dhe makabre e Holokaustit të mos përsëritet. Ne kemi për detyrë t'ua përcjellim brezave që të vinë për vojat dhe mësimet e luftës së dytë botërore dhe jo vetëm. Gjeneratat e reja duhet të mësojnë në histori se ka qenë një brezi njerëzve tonë të mëdhej, që kanë vepruar në kohëra të vështira, të frikshme e të rrezikshme, por në formën e një sintonie shpirtërore jo lehtë të shpjegueshme me racionalizmin e arsyes, për të ndërtuar një miqësi të pashembull me popullin e përvujtur hebrej, të atyre njerëzve të shtrenjtë që shpëtuan hebrejt duke rrezikuar jetën e tyre. Rrethonat historike nuk kanë qenë dashamirëse për popullin tonë, ashtu edhe për atë hebrej. Në provën më të vështirë të historisë së shqiptarëve të Kosovës, në kohën e gjenocidit, terrorit dhe egzodit që u pasua me luftën e NATO-s me Serbinë, pikërisht për lirinë e kësaj toke shqiptare, erdhi në shprehje thënia popullore që thotë:
bëje të mirën e hudhe në det. Pra, në kuadrën e këtyre rrethonave të popullit tonë dhe të popullit hebrejt, kanë ekzistuar njerëz që me fisnikrinë e humanizmit, me mençurinë dhe guximin e tyre kanë bërë përpjekje që të zgjidhin fatet e njerëzve. Populli ynë, përgjatë historisë, ka dëshmuar si në rrujtjen dhe kultivimin e vlerave substanciale të identitetit e vet, sikur sa është besa dhe mikpritja. Po citoj. Kodi moral i shqiptarëve kërkonte nga shqiptarët e mikpritjes me mysafir, si në shtëpinë e tyre, ashtu edhe në territorin e tyre. Ilustrimi më i mirë këtyre konstatimeve janë artikujt nga vetë kanuni i lek Duragjinit, nga kreu i 18 mbi derin shoqëror. Nocioni i përgjegjësisë për mysafirin brenda shtëpisë përfshinte edhe mysafirin refugjat në vendin e mikpritësit. Ky qëndrim kundër refugjatëve shpëtoi jetën shumicës së hebrejve të huaj, të cilët kishin ikur në Shqipëri duke kërkuar strehim. Dësoj të ruajtjes së këtyre vlerave përkundër vështirësive, kombi shqiptar ja ka arritur që të mbijetojë deri në ditët e sotme dhe të shpërfaqë vlerat e tij nacionale dhe civilizuese. Një rol të rëndësishëm për të shpëtuar hebrejt e kanë luajtur shqiptarët, të cilët në familjet e tyre kanë stërhuar shumë hebrej që kishin ikur nga vete tjera, apo jetonin në Kosovë dhe në Shqipëri. Edhe Gjakova dhe Gjakovar kanë dhënë kontributin e këtë miqësi. Me ulëtimet që në bërë, është vërtetuar se numri i madh i hebrejve ka kaluar nëpër Kosovë e nëpër Gjakovë, në familjet shqiptare, si ajo e Alim Spahis, Hasan Zërzës, Hysni Domit, por dhe shumë familje tjera në mbarë Kosovën që kanë ndihmuar hebrejt të dalin në Shqipëri, sepse ata vinin nga Serbia, Maqedonia, Bullgaria apo edhe me lorë. Me këtë rast, po përmendim njërin nga këta, Hasan Kryeziu, i cili me vonë është dekoruar nga shteti i Izraelit dhe instituti i Yad Vashem si fisnik mes kombeve, që është titull nderi për ata të cilët vërtetohen se i kanë ndihmuar dhe shëruar hebrejt. Hasan Kryeziu ka qenë një fisnik nga Gjakova, i cili ka atharuar me një numër të madh tregtarësh hebrejnë, duke qenë vetë tregtar, ndërsa më vonë ka jetuar në Deçan. Duke parë rrezikun që vinte nga lëvizjet naziste, partnerët e tij afarist, hebrej, që ishin në Maqedoni dhe në Greqi, i kanë kërkuar atij që ai e tij shënoi në Kosovë, derisa të krijon kushtet për të kaluar në Shqipëri, që atë botë njihet si vendi më i sigurt, si tokë e premtuar për hebrejt. Hebrejt e tjerë, të cilët nuk kanë pas të ditur se kush është dhe nuk e kanë njohur personalisht Hasan Kryeziun, e kanë pas të ditur se është një shtëpi e sigurt në Deçan, dhe numri atyre që kanë arritur apo që kanë kaluar nëpër këtë shtëpi është mbi 40 hebrej. Shoqata intelektuale e Jakova, duke përkujtuar në sheh falënderimi me 2009 në një vjetorin e vdekjes së mikut të shqiptarëve, ish kongresistin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, të mbijetuar nga Holokausti, Ton Lantosh, i cili së bashku me ish kongresistin Joseph Diogadi ishin të parët që shpërfaqin aktin e shqiptarëve në mbrojtjen e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, e kujtuam vizitën dhe zotimin e tyre me 26 maj 1990. Atë botë, kongresistët nga qyteti ynë, nga Gjakova, ku ju bëm një pritje dhe përcjellje mashtore, u nisën drejt Republikës së Shqipërisë me këtë mision, për të rritjen e kësaj miqësie. Po a përmbyll me një proverb hebrejik: kush gjen një mik të besueshëm, gjen një thesar. Të gjithë na duhet të bëjmë më shumë vëmendje për këtë miqësi me vlera kaq të mëdha. Urata ime është: e baqim gjithnjë të ndezur dashurinë dhe miqësinë për popujt e botës. Faleminderit. Më lejoni të falenderoj
zotrin Ridvan Berisha nga Organizata Hebraike e Kosovës për bashkëpunimin me Universitetin e Gjakovës për këtë organizim komemorativ. Njëkohësisht kam nderin të ftoj profesoreshën tonë të letërsisë Mimoza Hasani Plana për kujtesën e saj dhe të profesor Labinot Berishës mbi jetën dhe veprën e Elie Wiesel. Shkëlqësia juaj nderuar ambasador do Trigogje, të nderuar prorektor të Universitetit Gjakovës, të nderuar profesor të Universitetit Gjakovës, të pranishëm përfaqësues të shoqatës Gjakova, sot do të prezantoj kumtesin cilin e kemi përgatitur bashkërisht me kolegun Labinot Berishën dhe kolegët në Fakultetin Filologjik, e cila i kushtohet shkrimtarit nobelist zotri Elie Wiesel, të cilit Universiteti Gjakovës sot po i kushton të gjithë këtë ceremoni në ditën përkujtimore të Holokaustit, e cila u vendos në 27 janar të vitit 2005 përmes rezolutës 67 të Kombeve të Bashkuara. Ndosë Kosova nuk është pjesë e Kombeve të Bashkuara, kësaj dite në Kosovë i kushtohet një vëmendje e veçantë, ndërkaq që Universiteti Gjakovës tashmë tradicionalisht është duke e shënuar këtë aktivitet. Për veprën e Elie Wiesel folëm të gjithë parafolësit, i cili është një aktivist për të drejtat e njerëzit, është një aktivist politik, një humanist i madh që i mbijetoi Holokaustit dhe gjithë jetën e tij ja kushtoi luftës kundër së keqes. Këtë fat e kishim ne sepse Elie Wiesel doli në anën e shqiptarëve në kohën kur ne po përjetonim ditët më të vështira gjatë vitit 1998-99, ku në zemrat e Evropës po ushtrohej një holokaust i dytë. Qëllimet serbe ishin të njëjtat me ato që ushtruan ndaj hebrejve, që ishte me një fjalë asgjësimi i tyre. Megjithatë, ne vim nga Fakulteti Filologjik dhe nuk do të ndalemi te kjo pjesë, por do të kthehemi tek vepra e Elie Wiesel, ku pjesën më të madhe të jetës së tij ajo kushtoi edhe letërsisë, duke trajtuar gjendjen e hebrejve si tematik bashkë me të gjitha veprat e tij letrare. Përveç kësaj edhe përvojën në kampet e përqendrimit, por edhe të grupeve të tjera etnike dhe religjioze, të cilat janë persekutuar dhe janë vrarë për shkak të religionit, racës apo përkatësisë së tyre etnike. Disa nga veprat e shkrimtarit nobelist Elie Wiesel janë Nata, Qyteti i Fatit, Portat e Pyllit, Betimi, Një lëpës në Jerusalem, Testamenti i poetit hebrej të vrarë, Memoarët ku quhen të gjithë lumenjet rrjedhin në det. Më 1986, Elie Wiesel u bë laureati Çmimit Nobel për Paqe për kontributin e tij të jashtëzakonshëm për të sjellë paqen në botë, përmes zotimit kundër dhunës dhe padrejtësive që ushtroheshin ndaj njerëzve në vende të ndryshme të botës. Në citimin në komunitetin e Nobelit, Elie Wiesel, ndër të tjera, tha se çdo lajmtar i cili është në të mirë të njerëzimit duhet të sjellë mesazhe të paqes, pajtimit dhe dinjitetit njerëzor. Besimi i tij se fuqitë të cilat i luftojnë të keqen në këtë botë do të jenë fituese është një besim i fituar pas shumë sfidave. Zotri Elie Wiesel, shkrimtari novelist, u nderua gjatë gjithë jetës së tij me medalje e çmime të ndryshme. Po i përmend disa medalje. Medalja presidenciale e lirisë, medalja Legjionit të Nderit që u dha nga Franca dhe me titullin e fisnikërisë nga Mbretëria e Bashkuar e Britanisë. Elie Wiesel, si një pacifist i përjashtëm, nuk ishte vetëm zëri i shqiptarëve të Kosovës gjatë viteve 1998-99, por ishte zëri i të gjithë popujve të botës, të cilët persekutoheshin në forma të ndryshme. Prandaj sot Elie Wiesel gëzon disa çmime e nderime anë mban botës. I kujtoi disa prej tyre ku ai u vlerësua si luftëtari i indiferencës dhe luftëtari i së keqes. Nga presidenti i Izraelit, zotri Rivlin, që vlerësoi zotrin Wiesel me titullin Heroi i popullit hebrej. Pastaj presidenti amerikan, zotri Obama, tha se Wiesel ishte ndërgjegje e botës.
Ministri i Drejtësisë së Gjermanisë, zotri Mas, shkruan se Wiesel ishte dëshmitari i Holokaustit dhe kronisti i asaj që ishte e papërshkrueshme. Presidenti i Francës, zoti Holland, konsideron se Wiesel ishte humanisti i madh dhe mbrojtës i palodhshëm i paqes. Ndërsa ish sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, zotri Paqe, mund kishte thënë: bota ka humbur një prej dëshmitarëve më të rëndësishëm dhe njëri prej mbrojtësve më elokuent të tolerancës dhe paqes. Ai e shndroi tmerrin që përjetoi në vitet e rinisë në një fushat për mbrojtjen e barazisë dhe paqes në botë gjatë gjithë jetës së tij. Ndërkaq ne shqiptarët e Kosovës, në momentin e ndarjes fizik nga jeta të shkrimtarit nobelist Elie Wiesel, sikur kemi mbetur pak jetim. Prandaj sot do dëshironim që përveç kësaj ceremonie edhe të përuranim shtatorën e tij në njërin nga qendrat e Kosovës. Ju falenderit. Teksti në vijim është pjesë e një prej fjalimeve më frymëzuese të Elie Wiesel për gjatë gjithë jetës së tij. Ky fjalim është mbajtur para presidentit Clinton në shtëpinë e bardhë më 12 prill 1999. Pjesë të shkëputura nga fjalimi i laureatit të Çmimit Nobel për Paqe, Elie Wiesel, në shtëpinë e bardhë më 12 prill 1999. Zoti President, Zonja Clinton, antar të Kongresit, ambasadori Holbrooke, shkëlqësi, miq. Sot e 54 vite më parë, një djalë i ri hebrej që vjen nga një qytet i vogël në malet Karpate, u zgjuan nga gjumi jo larg nga vejmari i dashur i këtes, në një vend të çliruar përjetësisht, i njohur si Buchenwald. Më në fund ishte i lirë, por nuk kishte gëzim në zemrën e tij. Ai madje mendonte që gëzimi kur më nuk do të zinte vend në zemrën e tij. I liruar një ditë më parë nga ushtarët amerikanë, djaloshit kujtoi zemrimin që pa në fytyrat e tyre nga ajo që po shikonin. Dhe madje, edhe nëse do të jetonte gjatë sa të bëhej një plak shumë i moshuar, ai gjithmonë do të ishte mirënjohës për zemrimin dhe për dëmshurinë që ata treguan. Edhe pse ai nuk e kuptonte gjuhën e tyre, sytë atyre ushtarëve treguan atë që duhej të dinte, që ata po ashtu do ta kujtonin dhe do të bëheshin dëshmitar të atij momenti. Dhe tani, zoti president, komandanti përgjithshëm i ushtrisë që më çliroi mua dhe dhjetra mira të tjerë, unë qëndroj para jush me një mirënjohje të thellë dhe të palëkundshme ndaj popullit amerikan. Mirënjohja është një fjalë që e çmoj shumë. Mirënjohja është ajo që e definon njerëzinë e qenieve njerëzore. Dhe unë u jam shumë mirënjohës juve, Hillary ose zonja Clinton, për atë çka ju thatë dhe për atë çfarë ju po bëni për fëmijët në botë, për të pastrehët, për viktimat e padrejtësive, për viktimat e fatit dhe shoqërisë. Dhe ju falenderoj të gjithëve që jeni sot këtu. Ne jemi në prag të një shekulli të ri, një mbijetari të ri. Cila do të jetë trashëgimia e këtij shekulli që po ikën? Si do të kujtohet ky shekull në mbijetaren e ri? Me siguri do të gjykohet dhe madje do të gjykohet rënd, si në aspektin moral, ashtu dhe në atë metafizik. Këto dështime kanë hedhur një hije të errët mbi njerëzimin. 2 luftra botërore, luftra civile të panumërueshme, një zinxhir i pakuptim të vrasjeve, Gandhi, Kennedy, Martin Luther King, Sadat, Rabin, gjakderdhjet në Kambodja dhe Nigeria, India dhe Pakistani, Irland dhe Ruanda, Eritrea dhe Etiopi, Sarajevo dhe Kosovë. Mizoria e kampeve të sistemit Gulag dhe tragjedia e Hiroshimës. Dhe në një nivel tjetër, natyrisht, Auschwitz dhe Treblinka. Aq shumë dhunë, aq shumë indiferencë. Çka është indiferenca? Nga ana etimologjike, fjala e indiferencë ka kuptimin pa dallim ose asnjë ndryshe. Një gjendje e panatyrshme në të cilat vijat turbullohen në mes të dritës dhe errësirës, muzgut dhe agimit, krimit dhe ndëshkimit, mizorisë dhe dëmshurisë, së mirës dhe së ligës. Cilat janë shtigjet e pasojat e saj të paevitueshme? A është indiferenca një filozofi? A mund të imagjinohet një filozofi e indiferencës në radhë të parë?
A mundet vallë dikush ta shohë indiferencën si një virtyt? A mos ndoshta po paskuaj njeriu duhet ta praktikojë atë në mënyrë që të ruajë mendjen e tij të shëndosh, të jetojë një jetë normale, të shijojë një vakt të mirë dhe një godverë, përderisa bota rreth tyre përjeton trazira rrënqëse. Natyrisht, indiferenca mund të jetë joshse, më tepër se aq mund të jetë tunduese. Është shumë më e thjeshtë largosh shikimin nga viktimat. Është shumë më e thjeshtë të shmangin ndërprerje të tilla të vrashta në punën tonë. Ëndrat tona, shpresat tona. Në fundit është e sikletshme dhe e mundimshme të përfshihesh në dhimbjen dhe dëshpërimin e një personi tjetër. Megjithatë, për personin që është indiferent, fëqinji i tij ose i saj nuk ka asnjë rëndësi. Prandaj jeta e tyre është e pakuptim. Ankthi i tyre, qoftë i fshehur apo edhe i dukshëm, nuk është me interes për ta. Indiferenca e tyre redukton tjetrin gjerë në atë nivel sa çdo gjë lidhur me ta bëhet abstrakte. Atje, pas portave të zeza të Auschwitzit, tragjedia më e madhe nga tragjeditë e gjithë burgosërve ishin muslimanët, siç quheshin ata. Të mbështjellë me batanijet e tyre të grisura, ata do të uleshin ose shtriheshin në tokë, duke ngulur syt bosh në hapësirë, të pavedishëm se kush dhe ku ishin, të huaj për rrethinën e tyre. Ata nuk ndjenin më dhimbje, uri apo etje. Ata nuk friksoheshin nga asgjë. Ata nuk ndjenin asgjë. Ata ishin të vdekur dhe nuk e dinin. Ndryshe nga çka ishim mësuar, disa nga ne ndjenim që të braktisesh nga njerëzimi, pra nuk qenë ka gjëja më e keqe. Ne ndjenim që të braktiseshim nga Zoti ishte më keq se sa të dënoheshim nga ai. Më mirë një Zot i padrejtë se sa një Zot indiferent. Për ne të injoroheshim nga Zoti ishte një dënim më i vështirë se sa të bëheshim viktima të zemrimit të tij. Njeriu mund të jetojë larg nga Zoti, por jo pa të. Zoti është kudo që jemi ne. Edhe në vuajtje, edhe në vuajtje. Si të thuash të jesh indiferent ndaj asaj vuajtjeje, është ajo që e bën qenjen njerëzore jo njerëzore. Në fund të fundit, indiferenca është më e rrezikshme se zemrimi dhe urrejtja. Zemrimi ndonjëherë mund të jetë edhe kreativ. Njeriu mund të shkruajë poezi të mrekullueshme, simfoni të mrekullueshme. Mund të bëjë diçka të veçantë për hir të njerëzimit, sepse është i zemruar me padrejtinë në cilën është dëshmitar. Por indiferenca asnjëherë nuk është kreative. Madje edhe urrejtja ko paskuaj mund të nxjerrë një përgjigje. Ti e lufton atë, e gjykon atë, e qarmatos atë. Ndërkohë që indiferenca nuk jep përgjigje kurrë. Indiferenca vet asnjëherë nuk është përgjigje. Indiferenca nuk është një fillim, ajo është një fund. Dhe për këtë arsye indiferenca është gjithmonë shok me armikun sepse i bën gjithmonë mirë agresorit dhe asnjëherë viktimës. Dhimbja e cilit bëhet e pamatshme sa herë që ndihet i harruar. Mos të përgjigjesh lutjeve dhe mos të përpiqesh t'u lehtësosh vetmin duke i dhuruar një shkëndij shpresë një të burgosurit politik, një fëmijë të uritur, një refugjati të pastre është sikur ti do bësh ata nga kujtesa njerëzore. Dhe kështu duke mohuar qenjen e tyre, ne tradhtojmë qenjen tonë. Indiferenca pra nuk është thjesht një mëkat, ajo është një dënim. Dhe është një nga mësimet më të rëndësishme që mund të nxjerrim nga ky shekull që po kalon, nga eksperimentet e tij të panumërt mbi të mirën dhe të keqen. Në vendin nga cili vijon, shoqëria përbëhet nga 3 kategori të thjeshta: vrasësit, viktimat dhe spektatorët. Gjatë kohërave më të errta brenda getove dhe kampeve të vdekjes, dhe unë jam shumë i lumtur që zonja Clinton e përmendi faktin që ne jemi thjesht duke i kujtuar këto gjëra, pra jemi në ditët përkujtimore, por atë kohë ne jemi ndjerë të braktisur, të harruar, që të gjithë. Prapë se prapë miqtë e mi, edhe gjërat e mira kanë ndodhur në këtë shekull traumatik. Mundja e nazistëve, rrëzimi komunizmit, rilindja e Izraelit në tokën e të parëve të tyre, shuarja e apartheidit, marrëveshja e paqes mes Izraelit dhe Egjiptit, marrëveshja e paqes në Irlandë. Dhe le të kujtojmë po ashtu takimin plot dramë dhe emocion në mes të Rabinit dhe Arafatit që ju, zoti president, e mbajtet pikërisht në këtë vend. Unë isha këtu dhe asnjëherë nuk do e harroj. Dhe pastaj natyrisht vendimi i përbashkët i Shteteve të Bashkuara të NATO-s për të ndërhyrë në Kosovë dhe që të shpëtojnë ato viktima, ata refugjat.
Ata të cilët ishin çrënjosur nga një njeri I cili për mendimin tim, për shkak të krimeve të bëra duhet të dënohet për krime kundër njerëzimit. Por kësaj radhe bota nuk heshti. Kësaj radhe ne po përgjigjemi. Kësaj radhe ne po intervenojmë. A do të thotë kjo që ne kemi mësuar nga E kaluara? A do të thotë kjo që shoqëria ka ndryshuar? Mos vallë qenie njerëzore është bërë më pak indiferente dhe më shumë njerëzore. A kemi mësuar me të vërtet nga përvoja jonë? A jemi bërë më të ndjeshëm kur bëhet fjalë për gjendje të rëndë të viktimave të spastrimit teknik dhe formave të tjera të padrejtësive, qofshin afër apo larg? Kjo ndërhyrje e drejtë në Kosovë që bëhet sot dhe që udhëhiqet nga ju, zoti president, a është një paralajmërim I qëndrueshëm që asnjëherë më në botë nuk do të lejohet internimi dhe terrorizimi I fëmijëve dhe prindërve? A do të shërbejë si dhe kura jemi diktatorëve të tjerë kudo në botë për të bërë një gjë të ngjashme? Çka rreth fëmijëve? Oh, me zemër të thyrë ne I shohim ata nëpër televizione. Lexojmë për ta në gazeta. Fati I tyre është gjithmonë më tragjiku nga gjithë. Kur të rriturit e nxisin luftën, fëmijët ata që janë, ata që psojnë më skeqin. Ne I shohim fytyrat e tyre, sytë e tyre, por a I dëgjojmë vallë lutjet e tyre, a I ndjejmë dhimbjen e tyre, agoninë. Çdo minutë një nga ta vdes nga sëmundja, dhuna, uria. Disa nga ata, më mirë të themi, shumë nga ata, do të mund t'i shpëtoni. Dhe kështu, edhe një herë mendoj për djaloshin hebrej nga malet Karpate. Ai ka shoqëruar këtë burr të vjetër që jam sot gjatë gjithë këtyre viteve kërkim dhe mundim. Dhe së bashku, plot frikë dhe shpresë, ne ecim drejt një mbijetuarit të ri. Elie Wiesel, 12 prill 1999. Ftoj zotri Belislav Radev nga Bullgaria për fjalën e tij dhe prezantimin e një filmi të shkurtër kushtuar Dimitar Peshevit. Mr. Belislav, the floor is yours. Your Excellency, Ambassador Gjakovë, dear citizens of Kosovo, dear friends, I'm deeply touched to be here today. I've come from London for this event, London where I've lived for more than 30 years. And it's an honor to be here on Remembrance Day. One more reason for that is because this is organized by a university named after Fehmi Agani, somebody I remember from my days of journalism. I worked as a BBC journalist for many years. And those were the miserable, wintry, cold days of 1999 at the Rambouillet talks. Very few people remember, but you probably remember. If you were not around, your parents probably will tell you. When Mr. Agani was the visionary of your emerging state, which the other side refused to recognize. But they were there, they were forced to talk to each other, and he was a tough negotiator. He was hoping to get the document signed. In the end, there was a document signed outside Paris in an old castle. It was a document that the other side refused to recognize. And continued committing and preparing massacres while diplomacy was underway. But here we are, on a day like this, we remember Mr. Agani, because 11 years later, you had your independence. And that was probably the first act of diplomacy of the emerging state. And it's very important to remember that, because yesterday I was very moved, once more I used that word, which I rarely use, I was very moved when I saw sites of massacres here in your town. As we were driving through, and I saw streets where civilians were taken out of their homes and shot at point blank. And it's very poignant that on this day, when we remember the Holocaust, we remember other acts of inhumanity. Because what makes us human
is the act to remember, or at least we try. What we don't know, we piece together from others. And this is why it's so important to record the memories of witnesses, first-hand witnesses. And this is what will bring us now to why I'm here and why I decided to come here, because I would like to honor one, I would say even probably the most distinguished, dignified Bulgarian of the 20th century, Dimitar Peshev. Together with my wife and partner in those projects, Janet Barry, we started recording stories of eyewitnesses, of people who are still around. It's very important for education also to catch those people while you still can. At least a collection of stories firsthand, and then put them together and give them to those people who were not born or who didn't have the tools to remember that. So one of the stories, we have a website, but we are now registered in Bulgaria as a society, cultural society, and I'm pleased to say that those videos now started being used in education in Bulgaria. Bulgarian schools through one of the leading publishers. They use it in the digital school books. So teachers take them, have a lecture, then explain, and then questions are asked, and that's the model of how they do. But this was before we started presenting as digital education. This is already about 9 years ago. I started researching about Dimitar Peshev, because very little was known in Bulgaria about him. More was known about him outside at that time. This was about 9 years ago. Who was Dimitar Peshev? He was born in 1894 to a well-off family in Kyustendil, which at that time was right on the border with the Ottoman Empire and the historic area of Macedonia, the period part of it. From where Salonik, as you call it in Albanian, and the Aegean Sea is much nearer than the Black Sea. Like most Bulgarians, some would say even all Bulgarians of his generation, young Dimitar, his perspectives on life were shaped by the traumatic loss of territory in Macedonia, which remained outside the political borders of the newly independent Bulgaria. A loss which, we have to admit, that brought Bulgaria twice into the German orbit in the First World War, but then crucially in the Second World War, when Nazi Germany offered Bulgaria territory from the Kingdom of Yugoslavia, making Bulgaria a Nazi ally. Right before the start of the First World War, Dimitar Peshev studied languages in Salonika, including Ottoman Turkish. His talent for languages was put to good use shortly afterwards during the hostilities in the First World War, when, as a young officer, he was attached to the army headquarters on the front line as an army interpreter. In the film, which you will see shortly, there is a very rare image of the young officer Dimitar Peshev clearly emotional, posing in front of some Orthodox frescoes, which had been taken over by the Bulgarian army in battle. After the First World War, Dimitar Peshev became a successful lawyer, a judge, a minister of justice in the 1930s. He entered Sofia's parliament. He was elected twice as a deputy speaker of parliament. He was popular as an honest man, a man of integrity, even under the most challenging circumstances. In March 1943, Bulgaria, a Nazi ally, as Ambassador Gudjev mentioned that, Bulgaria had signed the Axis in the winter of 1941. It was a full Nazi ally. Bulgaria planned to seal the fate of its Jewish population when the government decided to deport the Jews from the country to the camps in the east. Dimitar Peshev managed to stop that almost by accident. He heard through friends from Kyustendil about the plans to deport Jews from his hometown, from Kyustendil. He then tried several times to see the Prime Minister, but he did not succeed. After meeting with the Interior Minister, Peshev persuaded 43 government deputies to sign a letter against further anti-Jewish measures in Bulgaria. Even under pressure from the Prime Minister, who was furious at Peshev's letter, 30 of the deputies refused to withdraw their signatures, even under pressure from a very strong Prime Minister who had the whole power. 30 of them still continued. The news was leaked, there was a much wider movement, the Orthodox Church got involved, and there were protests, etc. As a result, Peshev was dismissed. He lost his job as a vice chairman. But the deportation of Bulgarian Jews was halted.
why we made this film. We found his niece, who was still with us at that time, who you see in the film, and we started talking to her about how she remembered her uncle. And she dedicated the rest of her life, she never married to that. They looked after her uncle after the very traumatic changes of 1944, something. I'm not going to talk about that because it's in the film. But why we made this film? Because I think it's really important, something very strange, very straightforward, and also very controversial. The Holocaust was not studied in communist Bulgaria, where I grew up. The systematic extermination of millions of Jewish people was presented by my school teachers, and good teachers they were, as a fight between fascist and anti-fascist. Even in death, ideology did not allow for dignity for the victims. They were only numbers without identity in remote camps somewhere far away from Bulgaria. Dimitar Peshev is still less known in his own country than outside. Yes, he was awarded posthumously the country's highest medal, Stara Planina, in 1997. There is a modest museum in his house in Kustendil. There is a Peshev Ridge on Livingston Island in Antarctica. That's also thanks to the initiative of the former Foreign Minister Solomon Passi, who was traveling to Antarctica often, and it was his idea to name it after Dimitar Peshev. There is a Dimitar Peshev Plaza in Washington, D.C., very close to the Bulgarian embassy, I'm told. There is a boulevard in Israel named after him. He was awarded the title of Righteous Among the Nations by Israel. But his work is hardly studied in Bulgarian schools. This film, you'll see now, is, as far as I know, perhaps the only educational tool on this subject in Bulgaria. Perhaps, I'm guessing why that is, but politicians usually prefer to see things in black and white. But you, especially the younger generations of this part of Europe, describe as the Western Balkans. You should know better than that. The life and work of Dimitar Peshev is essential in understanding the compromises and moral dilemmas we all fallible human beings have to make sometimes, especially when you face adversity in crisis, like what your nation was facing in 98-99. For instance, as an example, what Dimitar Peshev faced in 1943, in the winter and March of 1943. It helps to understand that story, telling that story, it's really important. It becomes even more important in the world we live in now. It helps to understand how a deputy speaker of a Nazi-allied parliament could reverse his decision, his own decision, because he voted for the anti-Semitic legislation as the deputy speaker of parliament. He promoted it, probably because he had to, when he had second to the whole parliament. So he reversed his decision and he became a rebel against his own government. At the height of a world war, with the strongest army just knocking on his door, but Bulgaria was not occupied, and he prompted real action to save real people's lives, more than 50,000 of them. Парламентарий Чмимит. Благодарю особенно за вниманието в България. В 1944 година сравнително бях по-малка и тогава добре помня, преврата, който стана на 9 септември, взимането на властта, арестуването на всички, които са били в Народното събрание и в Министерския съвет, съденето им и затвора след това. Войчо ми малко трудно говореше, не обичаше много да приказва, нито пък и, така да кажа грубо, може би да се жалва и си понасяше с достоинство своите мъки и неволи, които му донесе този режим. Лишен от всички, лишен преди всичко от дом, лишен от права, лишен от средства. In 1943, Bulgaria was an ally of Nazi Germany, and Dimitar Peshev was deputy speaker of its parliament. That year, he decided to do a remarkable thing. Going against the wishes of his government, he personally intervened to save Bulgaria's Jews, about 50,000 people, from deportation and the death camps.
But when the communists arrived just a year later, his fortunes changed dramatically. He knew he'd face trial, along with the rest of the pro-Nazi government. На 9-ти той, понеже по радиото е съобщено, че ще бъдат арестувани, той си седеше в къщи и чакаше да дойдат да го арестуват. Нашите апартаменти, неговия и на моите родители, бяха тук един на други. Ние бяхме на първия етаж, той живееше, неговия апартамент беше на втория етаж. Така че на 9 септември, когато и ние се прибрахме от евакуацията, той доде и каза, че ще бъдат че обявено, че ще има народен съд и че ще бъдат народните представители арестувани и съответните министерски съвети. Два поред, мисля, че министерски съвети са били арестувани по това време и ще бъдат съдени. И той седеше и си чакаше да бъде арестуван. Слизаше на обед и вечера тук при нас, при нашето семейство, но оставаше горе една бележка, че ако го потърсят, той се намира долу в семейство Кираджиеви и там е. The prosecutor called for the death sentence for him and his colleagues. And ironically, one of the charges made against Peshev was anti-Semitism. Дълбоко беше засегнат и най-вече от обвинението, че той е взимал участие в гоненето на евреите. Вучми очакваше да се води един нормален съдебен процес с съответно защита, с свидетели, по някакъв начин изясняване на неговата дейност по това време, когато е бил народен представител. И политиката, която се е водила по това време, спазване на законността. Изобщо най-малко очакваше да бъде този процес, който накрая се превърна просто в фарс. С съответните заповеди от Москва за ликвидиране на 100 души от съдените от първи и втори състав на Народния съд и с лишаване на всички от права. Взимане им на цялото имущество. Абсолютно нищо за теб. It had been German state policy under the Nazis to deport and exterminate Europe's Jews. Even though Dimitar Peshev's plan saved Bulgaria's Jewish population, he'd still been keen not to upset an ally. Germany had given Bulgaria control over Macedonia, something Peshev cared deeply about. He didn't want his actions to seem too political. Неговите политически възгледи са именно тези, че не би следвало да бъде като антигермански. Тя действително за него предполагам, че не е била и антигерманска политика. Това е един чисто хуманен процес, който също е една хуманна постъпка, не само от него и от неговите колеги от Народното събрание. Още 42 души подписват това писмо. Така че смятам, че това е основното. И друго нещо, все пак България имала някакви договори с Германия и по време на война всички тези неща наново да се разбутват. Той го е смятал, че не е било полезно. Dimitar Peshev was sent to prison for 15 years, but released in 1946. He arrived back home in Sofia, but had no rights and no means of support. В кооперацията някъде около 70-та година неговия апартамент го купиха един заместник министър в този момент. И с техното идване те престанаха да го поздравяват. Тоест, те не го поздравяваха, но той не разказваше. Това го научихме от съкооператорите, които забелязали, че той минават край него без да го поздравят. Не обичаше да разказва тези неща. Може би лично той ги е преживявал по-дълбоко, но не искаше, може би, да не обременява или пък просто не искаше да им обръща внимание. Финансова подкрепа той не получаваше никаква. От 1965 година започнаха от Израел българското сдружение или дружество да му изпращат една сума от $50. От 1965 година до тогава нямаше абсолютно никаква издръжка от никъде.
той нямаше право и, т.е. хората от неговото положение нямаха право при излизането от затвора, тогава беше купонна система, те нямаха право на купони за храна. Освен това, нямаха право на жилище. Просто там, където ги приемат или семейството, където имат, ако те се стеснат да имат да живеят, те нямаха право на жилище в София. И изобщо. Смятам, че дълбоко в себе си е смятал, че е правилно постъпил в този момент и че си струва всичко, което е направил. Аз искам да прочета началото на неговите спомени, защото това е много характерно за техното поколение. И ми се струва, че с тази мисъл ще се изясни цялото техно поколение как мисли по тези въпроси. Аз се чувствам от едно нещастно поколение, преживяло редица превратности и свършило с краха на най-съкровенните си идеали. Когато хвърлям мислено поглед върху миналото с неговите перипети, височини и падения, възторжени надежди и мрачни разочарования, изпитвам болката на човек, паднал в пропастта от светъл връх, на който се издигнал в поледа на чисти стремежи и надежди. Мисля, че това е. Нататък. Me kaq përmbyllim këtë organizim komemorativ. Ju falenderoj për kohën dhe pjesëmarrjen. Miru ta kofshim në organizimin.